Dhe parë ta e fjallën ta, ndjekim pak edhe oh. deklaratën të njashme përthuaj, se më ndonë se pak më të fort, që ka bërë dhe presidenti Erdoğan në parlamentin shqiptar në janarë të vitit 2022. E të pak për ta për i si jelë në do mëndje? Më lejoni të them këtu se lufta kundër organizatës terroriste Feto që bombardoi dhe masakraoi popullin ton, është një nga ndjeshmëritë tona që i kushtojmë rëndësi të veçantë dhe fatkeqësisht antarët e kësaj organizate vazhdojnë të jenë në Shqipëri dhe të shfaqin ekzistencën e tyre. Një mik i vërtet është ai që nuk heziton të thotë të vërtetën edhe kur është e hidhur, ashtu si në Turqi, edhe këtu institucionet e lidhura me Feton kanë operacione të fshehta dhe mos kini dyshim se ata sa po të vikoa do të zbulojnë fytyrat e tyre të vërteta, sa më shpejt të shpëtonin nga kjo struktur helmuese, aq me sigur do të jetë e artëmja juaj. Nëse nuk veproni sa më shpejt, është e pashmakshme që të shfaqen të njëtat probleme si në Turqi. Ne e konsiderojmë si dhe tyrë të shprejmi ku do që shkojmë të tregojmë në mënyrë që vlezri tanë të mos kënë të njëtin fatë. Presim që Shqipëria të marë masa dhe të mos lerë që marë dhenjetona të dëmtojmë për shkak të kësaj organizate. Iliazaj, së hera e parë pra, që e dëgjojmë... Ma... Pra, Êshtë po, përsëritur edhe deklarata e... Pa po tjetër pra, <coughs> ideja është këtu me ndoj këtë gjela që e, në mardhenjet geopolitike dhe ndërkomtare, shpesher nuk ka parime, ka vetëm interesa. Mm -hmm. Që përse ne kërkojmë parime në geopolitike, kemi shumë gabim. Se dhe ne shpesher, kur shikojmë dhe analizojmë ardhenit një disë dy shteteve, Ne shofim pa po ave proj drejt, ave proj si pas lirive të drejtave themelore të njeriu të tjere. Dakor, këto janë të rëndësishme, por nuk e përcaktojnë këto mardhenit geopolitike. Interesat janë ato që përcaktojnë mardhenit geopolitike. Edhe si që tha Besardit, sigurisht që Turqia është një i rëndësishëm për Shqiprin. Qështja është dhe problemi që ka mund me politikën e jashtë me Shqiptare, është që, dakor, mos ndoshta nga këto shkëmbime që bëjmë në spojvi fare me të drejt pa të drejt, që është e që nga këto shkëmbime të fitoj Shqipria, jo thjesht e dirama. Pra jam dakortur me shkëmbimet geopolitike dhe me mardhenë ndërkomtare. Që është ja është mos e kemi bërë stil këtë politikën e jashtme të ramës që jebë diçka atje, jebë një marvesh këtu. Zotë i ka dhja përmëndi ja shifra, pra, në 700 milion e euro. Një pra mirë, po ma kupto logikën, pra, logika është kjo. Mos ndoshta kjo është këtë në politikë të jashtë tani që edhi Rama për të konsoliduar disa lidhje ndërkomtare me njërës mm -hmm. të rëndësishëm, jep diçka atje, lëshon në antartë e gjulenit këtu, jep një marveshje për emigrantët atje, oh. e tjera, e tjera. Unë jam dakord me mungesën qofte edhe të parimeve në mardënë ndërkomtare ose midis shtetëve, por me një kusht që të fitoj shteti shqiptarë, jetë të fitoj kryeministri ministri shqiptarë në kuptimin e lidhjeve ndërkomtare, në bështetjeve ndërkomtare. Dhe s'ka fituar shtetje shqiptarë e, ndërkomt... shqiptar, e ministrë? Nuk e di këtë gjë. Unë di që, uh, sigurisht, Besarti foli për investime turke në, në Shqipëri, po investime shqiptare në Turqi, për shëmbull. Se e, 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 zakonisht këto superfuqit e kanë kan tradit që futen dhe dominojnë një vënd në përmjet investimeve, në përmjet ndikimit kulturor. Ishte të gjamia i, për shëmbull, ministri jashtë. Po, ashtu nisi vizita, në po, po, nisi për kontra, me gjamim, pas taj me, me, me liderët. E fes për të përhapur ndikimin, nuk është se më sepse ne kur vjen donjë politikan prit ku, uh, enton dhe uh, enton e mbarova kur vjen një, ku, një politikan grek që bëndoj do i takim në kishë ortodokse Ne themi, as, pra, as, logika shtu, kur të ndojnë politika në grekë dhe bëndojnë taki Së me kleriku, zorre. me klerin mm -hmm. ortodoks në Shqipëri, ne themi po përdor fen, për ndikimin grek, po përdor kishën ortodoks e tjerë. Po përse e un... njëta logik, nuk është edhe për Turqin? Vlen, dakor, vlen edhe për, pra. për Turqin. Pra, ndaj për them, këto ndikimet me kultura, me fe, me këshu, mua nuk është se më përqin shumë dhe, nuk janë se janë të shëndeshme dhe për vëndin tonë, vetëm sa të razojnë ujrat. Qështja është që Ja, Unë duha të dje, di, bërë, të shifra, dje, të shifra, shifra nuk kam të dhëna që të di sa investojnë shqiptarët atje, që farë përfitojmë nga kjo gjë, por di këtë gjë, e rëndësishme e që mardhenin ndërkomtare, mardhenin bilaterale, mardhenin gjopolitike, të fitoj Shqipria dhe jo të fitoj e dirama personalisht si lidhjet konsoliduara, mbështetje gjopolitike e tjera e tjera. Kam për shtypin që deri tani, Nuk e di, se duhet të kemë të dhëna ekonomike, shkëmbime malë, ja, ashtë e tjera që dhe që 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 ka përfituar Shqipria nga këto marë, që në që më thua investime turke në Shqipri, për shumë më lundo preferoja investime italiane më shumë në Shqipri që investime turke. Për në po thua, jo që vinë nga linja. Unë personalisht, unë do preferoja më shumë investime amerikane në Shqipri, se sa investime turke. Do preferoja më shumë investime gjermane, se sa investime turke. Por, Dihet që të ka një ndikim në rajon, Erdogani është një lojtar, aktor i rëndësishëm në skakjerën geopolitike dhe shpesher.